Ministra e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastirliu ka inspektuar pediatrin në spitalin e Elbasanit, e cila po rehabilitohet me standarde bashkohore. Ministra e Shëndetësisë tha se në spitalet rajonale ofrohen sot standarde më të mira të shërbimit për nënën dhe fëmijët, pal investimeve të qeverisë shqiptare. Pediatria e spitalit Elbasanit përfundon rekonstruksionin dhe pajisjet me buxhetin e shëndetësisë për vitin 2022. Do të përfshijmë gjithashtu edhe standard të lartë të shërbimit të reanimacionit, ndërkohë që do të kemi të gjithë përfshirjen e shërbimeve të urgjencës edhe të pavionave sipas specialiteteve. Nga ana tjetër, që është dhe rëndësishme, është që me përfundimin e shtrirjes së shërbimeve të laboratorit, tashmë të gjitha spitalet rajonale kanë të njëjtin standard të certifikim të shërbimit laboratorik. Elbasani gjithashtu e ka tashmë këtë shërbim të shtrirë për fëmijët, për pediatrin, pra do të vijojë të kemi një shërbim special, edhe nuk do të mungojë asgjë sepse edhe për nga pikpamja e imazhërisë çdo gjë është tashmë e plotë. Buxheti i vitit 2022 për shëndetësinë garanton modernizimin e infrastrukturës së shërbimit shëndetësor në të gjitha nivelet, duke nisur nga qendrat e kujdesit parësor deri tek spitalet universitare, me synim rritjen e cilësisë së ofrimit të shërbimit shëndetësor për qytetarët.